filmat më të bukur rock and roll, Olivia Newton-John nuk jeton më dhe është ndar këtë verë nga jeta, por ka lënë pas të gjithë energjinë e saj të jashtëzakonshme që ndërbreza do ndriçoj kineman botërore që kërcen dhe këndon. Është një Olivia Newton-John e re që po t'i propozoi për shembull një film me vallëzim do ta shmënte publiku ndërkombëtar. Emrin e ka Claudia dhe me që i e futur rrugës kinemas, ta uroj shumë që të bësh një film me ty si protagoniste dhe në dance, në balet. Do shohim tani në këtë rol, ja ku kemi një pin-up girl shumë bukur, që quhet Orgesa Zaimi, një artiste gjithashme që këndon dhe vibron skenën, bashkë me partnerin e saj Franco, do na sjellin sonte John Travolta dhe Olivia Newton-John me You're the One That I Want. Mendoj që Orgesa ka bërë një rritje artistike shumë të bukur këtu në këtë spektakël. Je rritur si artiste, por pos fakti që je një nga këngëtarët e mia të preferuara shqiptare. Faleminderit shumë dhe duhet të them, më pëlqen fakti që kisha këtë zgjedhje muzikore, sepse unë dhe performoj live këtë këngë. Kështu që di historinë gjithashtu të filmit, edhe Olivia Newton-John gjithashtu dhe John Travolta janë duo epike e pamposhtur kinematografisë. Po të bëje ti një musical dhe të kishe rol kryesor, cili musical do të zgjidhje? Këtë, Grease dhe Fame. Bukur. Ilir, çfarë ndodh me historitë e dashurisë që lindin në kontekstin e vallëzimit? Ka një sekret sepse ka shumë dashuri, ka shumë dashuri në vallëzim apo jo? Atëherë kërcimi bashkon shumë njerëz, sepse kërcimi bën atë që zemrat të sintonizohen në një hap vetëm dhe të ecin me të njëjtin ritëm. Dhe kjo është gjëja më e bukur që ndodh kur dy njerëz kërcejnë. Sa bukur e the këtë, thuaj edhe një herë? Grease, nuk e mbaj mend çfarë thash. Domethënë, zbuli subkonsciencia e tij. Ai nuk është i vetëdijshëm. Jo, tha një gjë shumë të bukur, zemrat sinkronizohen, tha, dhe bëjnë që të rrahin në një frekuencë. Në një hap të vetëm, në një frekuencë vetëm. Dhe kjo është ajo që sjell atë ndjesinë dhe amalgamimin e çdo emocioni. Grease është një ndër ato filma që unë kujtoj me shumë kënaqësi sepse isha shumë i ri atëherë, isha adoleshen dhe ishte ai momenti kur ne i shikonim këta filmat mbyllur me perde në shtëpi, se mos na spiunonin që po shikonim diçka moderne, themi. Dhe ajo që doja të thoja është Orgesa, pash një vajzë që po transformohet nga një vajzë gjenuine në një kërcimtare që dhuron emocione. Dhe pastaj prit kur ta gjesh Orgesën ke Teatri Operës dhe Baletit. Jo, atë në ndonjë musical unë pse jo? Sepse Orgesa është jashtëzakonisht e kompletuar si artiste dhe e vetmja gjë që doja të pyesja është pse fillove të këndosh? Në këtë rast unë e lejoj që kërcimtarja të këndoj gjatë kërcimit, sepse po trajtojmë një temë musical, kështu që është e lejushme. Por nuk e vazhdove gjatë gjithë kohës. Është me raste ajo, Ilir, subkonsciencia që folëm deri tani. Do me thonë, duke qënë se kënga flesh shumë mirë të kun, e kam e di tekstin, muzikën, momentet, herë kërcej, herë këndoj. Këtë ma ka bërë vetëm spektakli Dance Albania. Okay. Nuk më ka ndodhë në njerë që ta ndërpres këngën, por duke patur parasysh që Claudio më thotë mos këndo dhe përpiqem mos këndoj, por është e pamundur. Eksakt. Prandaj po them që ka momente kur nuk këndohet, ka raste që këndohet. Në këtë rast është një musical dhe ishte e lejushme që ti këndoje, kështu që un prisja ta bëje nga fillimi deri në fund.
Jo me, me momente. Me si kur ta dini drejtorët e casting të Broadway, New York dhe teatrove të Londrës, se çfarë brumi dhe talenti ka Shqipëria, me sigur që do t'i rekrutoni për role të mira në musicalat që luen në skenat më të mira botërore. Dhe kam vënë re nga pasioni që kam për të ndjekur këtë musicala nga afër, kam ndjekur nga pak jetën e teatrit me sa kam mundur, që është shumë e rrallë që të gjesh tek një artist gjithë këto dimensione bashkë, që dhe të kërcej, dhe të këndoj, dhe të interpretoj, dhe të aktroj. Kjo është e rrallë. Ti i ke gjitha, all in one. Claudia, si të duk, interpretimi me që a ishte më rëndësishme për ty, sonte. Shumë atmosfere bukur, unë dajem shumë koncize, si që pëlqen Verës, Vera, për interpretimin 9 pik, për teknikën 7 pik, pra një mesatare 8 pik. Ermali. Mua më pëlqen gjithmonë Orgesa, është vazhdon rritjen, e tregon veten e saj si një artiste kompletuar. Po shkrin këtë djalë këtu. Po. Çfarë të bëjmë? S'kemi as një ventilator ta. Kako. Kako. Atëherë që ta shlirojm dhe Frankon, unë do të votoj 7 pik. Franko, je fantastik. Ilir, me sa e voton çiftin? Do ta barazoj me performancën e Sindit 7 pik. Kemi një mesatare të mirë të mbrëmjes, 7 pik, 3 pik. Shumë faleminderit për emocionet.